Qa me bo? Okej, kam punë kështu, influencer që e kam, make-up, make-up, model, okej, po punë që, punë tamam, punë që të punosh, po do të Stewardesa. zjell, po do të zjell, më pëlqen shumë hostess. Unë e këte e kam mësuar 2 vit, nivelin 1, nivelin 2, e bo në Hospitality Travel and Tourism. Ama nuk shkoj, mund të shkoj të punoj, ama jo. Po qa mund të shkosh me grushë të bësh kursin me Emirates, me këto karat? A, Të ti do bësh me punu test, për do, Emirates? të Jo, shkue. këtu tani për Wizz Air edhe për Ryanair është shumë easy, unë e shkova, ama kam dëgjuar që Ryanair as nuk kështu më tani person që punon aty tot, edhe ujë nuk t'jap stewardessat pa lek, everything you need to, they need to pay. Ryanair është low cost, me gru është Yeah, it's zero. so bad, so downgraded. Kurse Wizz Air është okay. Wizz Air mund të futesh and if you don't know to swim, because I don't know to swim, you know? They don't do the test. They just wanna see you to be test, flexible. Shife, për ty, you can put the takat kështu, and you Po do can. të pësom, Pse nuk punon ti për Shqipërisë? A, do të se pësom. Qa Shqipërisë, ëndra ime është Emirates, vetëm Emirates. Në avion. Vetëm Emirates është ëndra ime, vetëm ajo. A stewardesa është puna kamariere, waiter. Si kamerier është, po, kamerier që Jo vjen si pjesë. është. Kamerier. Same. Po, me valigjet aty, me valigje. Nuk e bën valigjet ma, marr shumë njerëzit vet. Po rregullon. Vetëm e mbyllin, vetëm e mbyllin, tak. Yeah. Po, je kameriere që jep ujë me hongër, po, kameriere. Edhe që tregon aty, këtu, këtu, Po pse do andej, dish emergency. not, do dish not qa në karin. Oh, 007. Ama Emirates paguan shtëpinë, ë? Paguan shtëpinë në Dubai, Për me punu për ato edhe company. jashtë shtetit. Ecin grupi forca, A, be, me X3 Erë me trash. dova që 5000, diçka. Erë trash, erë trash, Ama erë s'ka trash. qa prap jam e lumtur, shumë faleminderit. Ua, ku e pash që forca. është avion. Shumë faleminderit, o të shtoft Zoti, God bless you, man, oh. O Zot, shumë faleminderit. Hajde gjuj tani një mac 5000 pik, se ti me premtove shpara Galaxy, mendova që genjen. Oh, when I see mendova që është 5000. Hajde grupi hecën. Hajde gjuj një mace. Ku ti gjej? Keti shumë shushi moshi. E di une. Ua, se jam e bo një pyetje unë mendova që e total. Po, shumë faleminderit. Po, e kje edhe kështu një mace, do Dy fluturoj, nuk do kërkoj asnjë gift une, ma. Dy lule, dy lule, dy lule, dy Dy lule, lule, dy lule. hajdeni. Dy lule, dy lule, dy Asnjë lule. lule. Dy lule, Asnjë dy lule, asnjë gift lule. nuk do kërkoj. Luan, edhe një lule. Edhe një lule. Edhe një lule. Edhe një lule, grupi, edhe një lule. Po, Edhe i lule, edhe i lule, edhe i lule, edhe i lule. Edhe një lule, edhe një lule. Edhe një lule, hajdeni, edhe i lule, fort. Shumë mirë. Ama prit tani se Edhe i ti më ke lule. respektu 2 ditë tani, unë se kuptova. Edhe i lule. Ti je këtu për mua po e bën inat dikujt, se Edhe se i kuptoj lule. unë. E kemi Se lule, më grupi. kujtohet edhe mbrëmë erdhi këtu, nuk isha unë me ajo. Një lule, një Si ka lule, një mundësi, lule, qa një ke lule, tani? një lule. Ose vetëm kështu për respekt ta fitoj unë e çdo loje, se nuk e kuptoj. Faleminderit. Me vonesë, gru. Shumë e Me çuditshme. vonesë, gru, ba, e gjojnë e gjomi zemrat keqen. Qa të kesh mundësi. Po pra, atëherë pse e shkruajte se kështu e kam inat une. A shpirt. Ta qa pidhin! Po ma gjujt edhe një jam e lumtur, nuk do qa mo nga ty, po ma gjujt edhe një, më bëj 10 euro zemër, 10 euro. A, zo si ha kinezi gjysmat. Edhe një ma gjuj edhe jam e lumtur, mos gjuj mo, shpes! Ta kësha rrackën. Me zi pres bëj analizat o shpirt, bëj analizat edhe do fillojmë gjelponat o zemër. Do më shpash bythën o zemër, do më shpash bythën. A, ka frik! Kam frikë. Ma gjuj edhe një o i zemra ime, edhe një o shpirt. Njerëz bëni follow të gocën se shet Mounjaro në zemër. Faleminderit. Këtu do e marr Mounjaron unë në zemër, këtu do bëhem modele una, këtu. Ke kjo faqja këtu. 07 shumë faleminderit. Ndiqeni këtë Mounjaron, këtu do i blej edhe una, do i marr. Do më shkoj bythën. Po, po, isha ma gju edhe një o zemër, isha ma gju edhe një. Këtu do t'i bëj gjelponat unë, ke kjo do t'i marr. Ke kjo, do vetëm të bëj çik analiza tjerë farë me doktorët e mi për problemet e mia. Isha ma gju edhe një 1000 pikë shoj zemër, o shpirt. Të bëj një 5 ersh, o zot. O zot, ja rebi isha po bëj 5 ersh. O zot, her dysh, her tresh, ash, her tresh. Isha pe bëj. X ti Ku emrin Baj e ka. Baj, Baj multi brand, e ke lartë, e ke lartë. E ke lartë, o Denisa. X tresh. Her trash, her trash, her trash, her trash, her trash. Horca. Isha po bëj edhe 1000 pikë, o zot. Baj multi brand se ka. Kjo i jep ato Mounjarot. Kjo faqa. Edhe jep shumë informacione të mira, se i kam pa videot una. Jep gjithë informacione, gjërat, si qysh tek. Isha dhe i ka dhe 1000 pikë, o zemër. O rrushim. Yes! Yes! Të kësha rroçkën! Faleminderit! Mua! Bëjni follow njerëz tu, kjo është faqa në Shqipëri që shet Mounjaron. Këtu do t'i marr dhe unë. Këtu do më tha që do të dobësoj se s'bën tha. Janë dobësu gjithë vetëm ti, ke, si e dobësuar. Kështu që këtu do t'i marr una, sa të bëj analizat e mia, ju thash se Të dhe lule. kam smunjet e mia dhe unë. Kështu që bëjni follow njerëz të mirë. Mounjaro për gjithë lopat. Të lule. Për gjithë ju lopat, si puna ime, vetëm të ty kam gjujt, ika se më grive. E di shpirti ik o zemër, se këtë punë kemi ne o zemër, ik. Ik se do ta shpërblej një ditë, do ta shpërblej. Tongsha zemër, faleminderit shumë. Tre lule, ah, shyqyr zotit. Bona i 10 ersh. Të dhe Kami lule. faqe. hajde. E, se të ndryshon humori. E di zemër, e di. Jo, më e di, e di pse. Po e doktoresha ime Amra, më që bëj unë botoksa këto skincare, që është e dobët. Ka vetëm një çik bark për të heq. Edhe ajo e bonte, të gjithë e bonin aty ke klinika, të gjithë, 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 gjithë. Gjithë gocat, çunat. Ishte gjë normale për ta bërë gjithë. E sa ishin dobësu disa. Gjithë të më thonë boje, boje, boje. Do ta provoj edhe unë pse e kam bërë gjithë. Mu ka mush menja. Se fillim e kisha me frikë. Do ta bëj, s'kam nga të shkoj. Vetëm unë si lo, po po, ja, edhe pak, duroni. Majeni mend, po se të pësova. 20 kile me ra unë, ku ka si unë, edhe 15. Mirë jam. Inshallah do zoti, o zoti, inshallah. Qa flas jam të dëgjuar, qa flet thua atë. Ja uroj vetës time. Vetëm këtë e du të dobësohem, vetëm këtë. Ti je modele dhe unë e bukur. Mos më thojnë më njerëzit je si lopë. Pak më thojnë vetëm je kurvë. Po jo je lopë. Rino, ua, ua, e shi valigja sa e bukur, e du edhe unë, ngjyrë rozë. E shesin ke Primark. I love it. Sa e bukur është kjo valigja, oj, sa valigja kam unë në shtëpi që janë unë. Do t'i bëj papa. Fillon e blen rroba që ka qeve. Lene mu, as i xhins nuk më hyn mu. Gjoja që vuj ma shumë janë xhinsat. Nuk më hyn me i vra. Shkoj te Zara më qanë zemra. Qanë zemra sa herë. Qa të bëj? Shkosh blejt rroba shtrenjta për shnoshtat, harxhoj gjithë to lek. Ja, i pal takse vesh do se jam si lom, dhemi në komën të vdes aty. Si dinozaur. Jo, jo. Gjynah. Gjithë kjo bukuri shka kot. Do të dobësom. Kur dobësom, pastaj du me ngrejt vetëm cicat, bëj një operacion cicave, do t'i ngrej. Bythët i kam qejf si i kam bythët, isha se më zvoglon bythët. Do zoti jo, se bythët i du shumë. Për zotin. Shumë faleminderit o zemra, t'rujt zoti. Pa pa, Mounjaro, Mounjaro. Ke kjo faqe do t'i marr. Që e keni lartë, buy for brand si e kam. Avash, avash, do e bëjmë për zotin. Hec, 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 forca. Hajde grupi, her trash. X trash. Trash, her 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 trash. Her trash, forca grupi, hajde një zemrat e mia. Hajde edhe gjithemi, 1000 pik follow dhe surprizë. Ka gjo, me cita atje me dobët. Le të më varet. Ti po ku të rja. Le të më varet çfarë do lloj gjoje, rëndësi ka t'jem e, bë, e dobët. Her trash. E di, e di që të shkruajnë tu, mos i gjuj Suadës. Nga Mali Poveçe. Mos i gjuj kurvas, ka brell botën. Mos i gjuj kurvas. Nga Mali Poveçe. Ba arabin me buk, e di me di se mi kanë çu zemra, di mos e vrit menjën. Leja pun kanë këto smurat. E di se mi çojnë gifterat mu sa herë. Nuk ti po ku të rja. Është isk. Edhe në tuk. E di, e di. Nga më Poveçe. Tra lule, tra lule, tra lule, tra lule.